Shqipëria është përballur me një rritje të flukseve të migracionit 6.7 herë më shumë në vitin 2018, krahasuar me vitin 2017, dhe 26.5% më shumë këtë vit, janar, prill, krahasuar me një vit më parë. Ne nuk jemi një vend ku ata që vinë shihen si rrezik apo shihen si problem, për arsye të traditës tonë. Dhe nuk jemi një vend ku janë dëgjuar ndonjëherë klithma për shkak të prurjeve nga vende të tjera. Po jemi një vend që jo shumë larg në kohë ka strehuar kryesisht këtu në të qytet të madh për Shqipërinë, po relativisht vogël, po dhe në gjithë territorin e vetë të vogël, gjysëm milioni refugjat lufte. Pa i kërkuar askujt, asgjë. Dhe, si që shikoni, jemi këtu, jemi gjallë, jemi shumë më mirë se ç'ishim në atë kohë, dhe kemi ndërkohë të shënuar në librin e historisë sonë një faqe për cilën jemi të gjithë krenarë. Ashtu si kundër jemi të gjithë krenarë dhe për një faqe tjetër të shkruar po në historinë tonë të më shumë viteve më parë, kur Shqipëria u bë i vetmi vend në Europë me më shumë ebrej pas luftës së dytë botërore se sa para luftës. U bë vendi ku gjatë luftës ebrejt migronin për të strehuar në Shqipëri. Sepse për arsye që s'është ky vendi për t'i shtjelluar, Shqipëria u bë streha nga ku asnjë ebre nuk humbi jetën dhe asnjë ebre nuk ju dorëzua nazistëve.